për njerëz nga diaspora, duke qenë se bëhet pranuat gabimin e aksidentit në 2017-ën, foli edhe për zotin Basha dhe për të ndjerin Oldashi. Tani që zotin Basha e njifti si që njifti, dhe marë sa e njifti zotin Oldashi, a ka sa një bërisha një rëgjykim kush mund të që zjedhja më e mirë për kreon e PD-së? A dojnohte PD-së kjo që ndodhë me Sokol Oldashi në kryta partijë? Jo, Sokol Oldashi në rafshin politik, por dhe rafshin intelektual, ishte pakrahasimisht më e prorë se Lulzim Basha. Nuk ka asnjë diskutim. Por, Sokol Oldashi, i ndjeri, me gjithë se politikan i menqur, i vendosur, në mënyrë të habitshëm për mua, bërë një gabim thelbësor në fushatën e ti. Gabimi thelbësor në fushatën e Sokolit ishte kjo. Sëspo. Mua me mbështesin strukturat. Ky kapi mua me mbështesin antartë. Mirë po, votat ishin antartë. Ata strukturat kishin kostën e të ditëve në pushtet. Kishin kostën e humbjes dhe ishin pakica. Sokoli i cili, pa diskutim, ishte një nga më të aftit që kishte dhe që ishte i rritur në Parti Demokratike, krejtësisht do vonë, që nga po, nuk arrita kur ta kuptoj se si doli me këtë tezë. Pra, e hapi fushën. Ky Lulzim Basha doli me tezën, unë jam me antartë. Çdo parti ka antarësinë, ka nomenklaturën. Por, si pas një vëzhgimit holë, ky mund konsiderot nderi që ju i bëtë Lulzim Basha në këtë garë, sepse asë njëherë nuk që zhjetër kujtaj e Partisë Demokratike me një antarë një votë, dhe ju e vendosët për hertë parë si standartë. Kur e vendosa një antar një vot, nuk ishte asë një kandidati në rrugë zëtëri. Nuk ishte dalë, asë në Lulzim Basha, asë Sokol Oldashi, asë dhe njëri tjetër. Asë njëri. Unë prisa se mund të dilin disa. Pra, unë e vendosa një antar një vot, me qenë se unë kisha shumë vite në kryet asaj partije, mendova që ky që vjen mrapa, tjetë i bronjur, tjetë i mbrojtur, nga një mbështetje e fuqishme e antarësisë. Pra, unë nuk kisha parasysh në absolute asnjëri nga kandidatë që kandiduan. Qane,